Faktuar ekspertiza geodezike dhe dalja në vend këqyrje e gjykatës. I nderuar gjyqtarë çështës, mbesëm në tërsi pranë pretendimeve tona të teksuara në revizionin e dorëzuar. Pretendimeve tona në revizionin e procedurës, e cila gjindet në shkesit të vendës, me të cilat i kemi atakuar në revizionin, e cilat gjindet në shkesit të vendës, si dhe pranë pretendimeve të tona të teksuara në seancat para prapo, si dhe pranë pretendimeve tona të teksuara në seancat para prapo, ku e përtencej faktën që në bazë të akvendimit të gjykatës së themi, janë kërkuar që të merën si prova që organet kompetente të administratës së paditërës aja ka njoftuar paditësin për rënimin e objektit dhe se a kanë zhvilluar procedurë njoftuar paditësin për rënimin e objektit dhe se a kanë zhvilluar procedurat për rënimin e objektit në pajtim e ligjit. Për rënimin e objektit? Në pajtim e ligjit. Në pajtim e ligjit. A është marrë në i veprim nga organet e të paditërës që të pëngohet ndërtimi i objektit familjar të paditësit. A e jetë dhëm a fatë të rënimin objektit ashtu që dëmë të ishte një hobet ku ne theksojmë për këto pretendime se e paritra gjatë gjithë procedurës do të dështej të vërtetej se e paritra gjatë gjithë procedurës do të dështej të siguroj këto vendime pasi që ne konsiderojmë që paditra në mënyrë arbitrare pa respektuar asnjë normë pozitive në momentin e rënimit nuk e njëta në mënyrë të njanshme ka rënuar objektin duke i shkaktuar dëm ka rënuar objektin familjar duke i shkaktuar dëm unë aty jam vendos në rekomendimin e këshillit të punëtorëve dhe drejtorit të firmës sepse ato u kam ju ndohë dy banese në rikën të atë në të atër bedikëm. Sepse ato u kam ndohë dy banese në rikën një në nëshë në të atër bedikëm. Në të atër bedikëm. Dhe të atër bedikëm. Kurse unë kam qenë i pare në listë për banese. Sepse unë kam qenë i pare në listën për banese. Mirë po, një banesë o kohë vëgër, gasanjerë musën ka kënë vëndu, dhe vëgërën kënë ma përbla. Kurse banesa dytë ka qenë ma e mëllë, po mirë po, ato ka qenë një punëtëvërë më lezeze, atërë e feshë në minoritetë, dhe kanë përparësi minoritetë. Edhe ju ka dhëmë me lezejve të së këmë të vërra. Kurse mund me kanë thonë
Një herë mundësi tjetër nuk jem pa presëm që do do të nga një banesa, po jo, po mirë, po... Mr. Vestat, mua më kanë thënë se mundësi tjetër nuk kem. Po. Nuk kem, se ato të ndohat dhe një banesa. Po. Kanë thonë që më shku më vendosë në objektin e pumpa. Mirë, po mu më është thënë që të vendosën në objektin e pumpave. Mirë, po, mua më është thënë që të vendosën. Është të thënë që të vendosen në objektin e pompave. Unë jëmë vendosë në objektin e pompave. Në cilin vese? 82 dherën 87. Unë jam vendosë në objektin e pompave nga vitin 1982 dherën në vitin 1987. Kurse në vitin 86, në mujnë e 6. Në cilin vese pak, dherën 87. Në objekt pumpa këm ne, po. Kurse në vitin? 86, këshilli punëtorëve... 1986, këshilli punëtorëve... U ullë dhe ka vendus. Që nuk në dohet plotë se atur, dhe të ndërtej shtëpin. Mirë. Këshilli punëtorëve ka vendosër që mua të më ndohet plotë se atur dhe të ndërtej shtëpin. Në mujnë... Në mujnë e 6, qëshurë, që shtë i bjanë në një qëshurë. Atur dhe të ndërtej shtëpin. Unë muaj në gjashtë ja kom njësë shëpijin në ndërtu. Në muaj në gjashtë. Dinë të të gjashtë. Kam fillu të ndërtej shtëpin, po po. Në vitin të të shtatë e kom përfundu shtëpin. Nësa në vitin 1987 e kam përfundu a shtëpin. Jëmë në vendus në shtëpin të të shtatën. Dere në cilën vetë? Shtëpia? Po, dere në cilën vetë kënetëtë. Unë kom nejtë dhe në 2009, nuk kom nejtë dhe qëtash, dhe halohja më të. Dhe e kam përfunduar shtëpi, dhe atë kam banuar dherën në mars të këti vitë. 2004, sënë. Për të pa ditë në kom nga Skëndërajt, askush, dhe njëta për mes e majlë të datës, 20.09.2004, ka një tuar gjikatën, se nuk mund të jenë të praneshëm në këtë sëndës, dhe i propozojnë gjikatës, që seanca të mbahet në mungesë të tyre dhe se të njëjtit që ndrojnë pranë përgjegjes në padi. Caktohet ekspertiza geodezike dhe dalja në vend këqyrje e gjikatës, pikërërësht, ekspertët dhe detyrat e ti caktohet me akvendim të veçant, pikërërësht, obligohet paditësi që të bëjë deponimin e mjetëve financiare, për pagesën e ekspertizës geodezike në shumën prej 200 euro në logarinë bankare të KGK-s dhe në afat prej 7 ditësh në të kundërtën gjykata do të tash përqizoj akvendimin me të cilin u caktua marja e provës me ekspert gjaudet dhe vend këqyrje e gjikatës. Pikërërësht, këqyrja në vend do të bëhet me datën të 18.10.2024 me fillim nga ora 10.00.